Lezhe ka përkujtuar 78 vjetorin e çlirimit të vendit nga pushtuesit nazifashist. Në ndërim të kësaj dite, veteran të luftës, pasardhës të familjeve të dëshmorëve dhe përfaqësues të institucioneve vendosën kurora me lule dhe bën homazhe pranë varrezave të dëshmorëve. Autoritetet lokale dhe deputeti i Partisë Socialiste Eduard Ndreca vlerësuan kontributin e të gjithë atyre që luftuan për çlirimin e vendit. Luftuar këtë ditë nume, 29 vendori, ditën e çlirimit të Shqipërisë nga nazifashistët. Ju uroj që këtë festë tentoj të kenë gjithë sa më mirë në ju dhe familje tuaja. Ju uroj se gëzoni të festoni që tjetër. Vlera që mbajtë kjo ditë të ditë se cili për i lesë, e çdo shqiptar që në vëllë, të vëllë. Është shumë e rëndësishme që ne, në manelin atyre që ka dërgjakur, për të pas ne Shqipërinë e lirë, ta qojmë mërë para. Është shumë e rëndësishme që ne, se cili për i lesë, të japë kontributin individual, për të pa lagjen, fshatin, qytetin, më të mirë se të. Në këndvështrimin historik, është festa më e madhe pas shpalljes të rarsis të vitës të murit me 28 vendorë 1910. Ishte një luft shumisa të jushetin, një luft e popullit shqiptar, e rinis ton të lavdishme, mira vetë gjeve vajza ton nga më të mirë dhanë jetën për këtë ditë të shënuar dhe ne përullemi me respekt dhe generacion për balë vemërës, periket tyre, jetës tyre. Festat si 28, 29 nëndori janë festa shumë të rësishme për gjithë kondi shqiptarë, për gjithë ne që jemi këtu, për na e ne gjithmonë kemi qenë bashkë dhe do jemi bashkë në të ditë kaqë bukra, sepse është dita kur ne përulimi me respekt të ndërim para dëshmorëve, para tyre që në ngjapin për liri. Dhe nuk ka sakrificë më të madhe, nuk ka akt e ri më të madhe, se sa atë që bën bitë e bjetë tonë më të mira në luftë kundër okupatorit nazifashistë. Ne sot jetojmë në liri, falë dhe sakrificës tyre, ne jetojmë në paqë, ne jetojmë në zhvillim, në del të tyre ne që jo vetëm të kujtojmë, por edhe të kontribuojmë që aspiratat për cilët ata luftuan të zbatohen. Në këtë përvjetor të çlirimit të atdheut ra në sy mungesa e përfaqësuesve të opozitës në këtë qytet. Ndërkohë më herët kanë qenë disa të rinj të qytetit të Lezhës, të cilët marshuan me kuaj e foristrada me flamuj të Kosovës e Shqipërisë në përrrugët e qytetit. Ata dhanë mesazhe sensibilizimi duke u drejtuar të rinjve shqiptar që të mos largohen nga vendi i tyre, duke bërë thirrje qeveritarëve që aktivitetet e tilla të jenë prezente dhe të përkrahet rinia. Mesazhet ata i dhanë pranë vendbarrimit të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti. U banëm një grup shokësh edhe e menom që të banëm një gjithë qatë bukur për ditën e pavarësisë. I ure gjithë shqiptarëve gëzuar pavarësinë edhe gjithat mija. Kjo ishte një iniciative disa të rive nga qyteti Lezhët dhe nga fshatrat e Lezhës me rastin e festave kombëtare, festat më të rëndësishme si ka vendi jonë. Është një mesazh për mos shpopullimin e Shqipërisë nga rinia, se po na braktisin për në çdo ditë më pak, po është edhe i mesazh për pushtetin lokal dhe për qeverinë me zhvillu aktivitete sa më shumë
se jeni mi motivu që të rinë venet tine. Do thot që të bashkohemi, sepse jemi shpërndarë gjithë botën, po hikre një dita ditës, po në e merë Anglia gjithë qunat e ri, që edhe qeveria marrë një forë matë mbledhur, që t'i bashkoje njërzit, se u shpërndam. Du t'jemi sa matë mbledhur. Jemi mbledhur sot me gjithë miqtan nga Kosova, i falenderoj gjithë nga Koqa, nga gjithë Shqipëria, jemi mbledhur sot me mikun ton organizatorin Ilir Margulaj, juroj gjithë vegzuar. Juroj festat gëzuar, pavarësinë, trojet shqiptare, ku do që janë, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, gëzuar, festën e flamurit.